Atëherë edhe s'po kalon, çka me të bo? S'po kalon, për te këtë po opozitës. Po, për te këtë opozitës. Edhe ju mytu. Jo, se kam një. Po për te këtë opozitës. Pa ne mos fol pa lidhje. Për te këtë strategjik të opozitës. Zoti Goshi, zoti Goshi. Jo s'o tek ajo. Shiko, o vendim politik. Ma herët, zoti Goshi. Ti njihesh për jo konsistencë, njihesh si pulcell as lider tu politik. Po. Albin Kurti ka thonë, mo e man, po e citoj, po se e di saktë, kjo nuk është garë automobilistike, po kush del i pari, por është garë mu peshu, mu mot, edhe dhe ka ti Aronit dil matu. A pe kupton ti po. filozofinë politike të Vetëvendosjes që bllokim deri t'i teket Albinit me çu vendin zgjedhja. A s'pe kuptoni këto a? Jo, shyqyr që ti pe kupton. Shyqyr bosh, edhe faleminderit. Ti e ke kuptu që unë e kum kuptu. Po, ti njihesh për konsistencë, Shiko, shiko, në gjykatën kushtetuese, mirë është, në gjykatën kushtetuese, e tha zoti Ibrahimaj, duhet, nuk e tha që merr vendime, po duhet me ekzistu një vendim për me ankimu në gjykatë kushtetuese. Deri sot, kuvendi nuk ka marrë asnjë vendim. I vetmi vendim është në tentativë Me ndru rendin e ditës ose procedurën nga votim, domethonë... A rendin e ditës a procedurën? Jo, jo, procedurën që nuk është përcaktu me rend ditës, Blerim. Nuk është përcaktu. Po nuk përcaktohet Po duhet jo përcaktohet Blerim qartë. Rregullore përcaktohet jo, qartë. Jo, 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 Blerim. Katër, më fal. Blerim. Ka të drejtë edhe votim fshehtë. Për qato kryesuesaj. E sot teku i një partie. Po ama dua, duhet nis ajo si votim i fshehtë. Po çka me po që s'po dojnë e po bllokojnë. Blerim, se s'ka nisur, po tutën. Po s'ka nisur si votim i fshehtë. Shiko, po kështu e kishim i thirrë Albin Kurtin me fol si ti. Na po lypën analizë për te, psikolog. Jo si lider, ai je lideri ti Albini. Se di kon e lyp. Po ti ato jeton si tu të tohet. Jo, Blerim hinë në fushën e psikoanalizës. Se e keni bab ju tash, si ma psikoanalizë. Po, shikoje ti Shikoje ti. Çka i keni ju inati apo? E, jo hiç pasha zot. Jo, a çfarë? Jo, më hiç. Shikoje zoti Goshi. Ja, çfarë i do? Ai vetë thoj që nuk është gol, ti po thu jo, i pari kush del në ring ose në gol, i pari që ajo fituesi. Po, a pe sheh që s'e pasna babën e? A pe sheh që s'kokna me Albinin në koherencë, a qysh do ti, konsistencë. Po ti me vetë vetën, mo vesi. Po ti ajo problemi po ti ki probleme me veten, jo me Albinin. Po s'o problemi. Se me Albinin ju ke palu, ju ke vështu. Probleme ki. Le, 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 shuj. Problemi është problemi që unë ju kum palu, shiko, po ki probleme që po ja palon një parti revolucionare që ti fiton mendjet po. edhe trunin e një populli. Hala, që po hala, çka ka tjetër sa? Idiote e partitur. Jo, dëgjo tash, dëgjo tash, mos u bë djali keq. Jo, jo, ti po bësh djali keq. Jo, po ti shumë djali keq, po po, se s'po ngon. Ti po bësh djali keq. Merre me sot, domthon pas katër muajve që nuk ki qeveri, ti gjon ku ti Halil, jo unë. Urdhno? Urdhno, po po, fort mirë nive, mos u bën çesnite. Jo, kështu fol unë. Po ti ti po e kur po nalesh ne? Po le shon po na po edhe me fol edhe me ngu ty. Po de mirë boll, çesi. Domthon, shiko edhe mu po na po kishe po mirë me ngu veten Blerim, se jo ty. Po, se amo kërka për si e hiq. Po provoje pak. Dëgjo, sot. Provoje pak. Katër muaj ti s'ki institucione dhe del këtu po. Fajin e Albinit, apo? Ta din. Pse me fajin e kujna të nonës tema? Po jo ndoshta, se di aty s'ma merr mendja, po për fajin e qytyne treve, tjerve, mendimi jem. Ku shkruan në cilin akt normativ të shtetit të Republikës Kosovës, ku gjykatë kushtetuese, ligj, rregullore, që këta obligohen me ja bo qeverinë edhe numrat Albin Kurtit. 2004 ta E pavërtet, e pavërtet, e pavërtet. Drejta me votu të, të gjithë deputetëve. Jo, a di çka thotë? Jo, kështu mos e pavërtet. E ta them unë. Jo, jo. Lutem, thuje për publikun. Thuje, thuje. Thuje. Gjithë deputetët. Pak e lyje pak me kos. Hiç absolutisht. Qiti pak ma shtema. Të gjithë deputetët. Pak spinirate pak. Të gjithë Vetëm pak. Të gjithë deputetëve, Halil. Të gjithë deputetët duhet të marrin pjesë. Të, ta ushtrojnë përgjegjësinë e tyre. Po. Të marrin pjesë në seancën konstituive të Kuvendit, Për të votojnë, ka dal. Kon ta votojnë? Të votojnë, thot. Kon ta votojnë? Pro ose të abstenojnë. Kon. Ku, jo, jo, jo. Kon. Prit tash. Kryetari e Kuvendit, po. Blerim Çaki. Vazhdoj, vazhdoj Matoshi, mos ka më personale. Meqenëse Gjykata Kushtetuese nuk e ka precizu, sepse ka supozu marrëveshje të mundshme politike, dhe o mirë. Ata kanë mendu që Fatmir Limës jap postin e kryekuvendarit, pe zom, hipotetikisht, se s'kanë mendu që ashtu. Prandaj, veç marrëveshja politike mund me nxjerrë Kosovën prej këtij lloqi ku ju e keni shti. Dhe, zoti. Gashi. Problemi është që gjykata kushtetuese ka thonë ata votojnë, po jo që shiteket Albinit, edhe Albulez. Më falë, a?